Policëve të Kosovës do t'jo rritën rrogat. Nga qeveria e morën lajmin e pritur. Vendimin ekzekutive e morën në mbledhjen e SH-s, kur u miratua ligji për pagat. Sindikata e policisë ju gëzua votimit, derisa pret që miratimi të bëhet në afat sa më të shpejt edhe nga kuvendi. Një lajm i mirë për jo vetëm për pjesëtarët e policisë së Kosovës, por për të gjithë punojësit e Republikës së Kosovës, të cilët janë në marrëdhënie pune në institucionet publike po edhe në ato të shërbimeve civile. E para sindikatës shpreh shqetësimin për mos pasjen e ligjit të sigurimeve shëndetësore, ndërsa është optimiste se mund të kalojë edhe ligji për pensionim të parakohshëm. Pjesa tjetër do të jetë e sigurimit shëndetësor dhe e ligjit për pensionimin e parakohshëm të pjesëtarëve të policisë së Kosovës. E në ekzekutiv, vendimit i japin epitet të rëndësishëm. Qeveria e Kosovës dje ka marrë në fakt një vendim historik për administratën shtetënore, pasi që ka kalu tri ligjet kryesore që rregullojnë organizimin dhe funksionimin e administratës së shtetit, zyrtarëve publik, shërbimit civil që i themin, dhe ligjit të pagave. Sa i përket ligjit të pagave dhe pyetjen konkrete për polici, do thotë policët e Kosovës definitivisht mund të jenë më të gëzueshmit, për shkak se ata kanë marrë një ngritje në pagën bazë. Rritja do të përfitojnë të gjithë, si stafi i uniformuar, ashtu dhe i civil. Paga do të rregullohen sipas koeficientëve të paraparë me ligj. Një zyrtar policor aktualisht e ka pagën 374 euro dhe me rritje pritet ta ketë 500 euro. E zbatimi këtij ligji pas miratimit nga kuvendi do të fillojë nga viti 2019.